Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Ka kohë në fakt që mendoj të realizoj një video të tillë. Mund të jetë një mesazh, një motivim, por vetëm sot e mora guximin. Ndoshta sot është momenti i përshtatshëm për ta bërë. Një nga këto ditë në rutinën time të përditshmërisë, më erdhi ndër mend eseja që kam bërë kur kam qenë në gjimnaz. Në provimin e pjekuris apo në provimin e maturës dhe temë e saj ka qënë ishte e vështirë të ishe fëmijë në një qytet si ky. Nuk e di pse, por sot e lidh me temën është e vështirë të jesh grua, vajzë, të jesh burr, djalë, e mbi të gjitha të jesh fëmijë në një kohë të tillë. Një kohë tranzicioni, një kohë smundje, një kohë çmendur, na ka pushtuar kompleksi dhe frika që kemi për të folur, për të thënë mendimet ashtu siç mendojmë në të vërtetë. Frika të themi mendimin e lirë, frika nga gjykimi se çfarë mund të thonë të tjerët. Frika edhe se mos demotivohemi. Në fakt, këtë mesazh në rreth të parë ja adresoj vetes time. Pasi sa herë të ndihem e frustruar nga gjykimet e të tjerëve, ti hedh një sy dhe ta shoh. Se unë jam një nga ata dhe ato, të cilat para gjykimet e të tjerëve, mendimet e të tjerëve, i kanë vendosur barriera. Pra unë i kanë vendosur barriera vetes time pikërisht nga mendimi i të tjerëve. Sa që në kesh ndoshur, po këto flokët janë bërë si shkura, ose që ke vesh këtë gjyshin gjatë si thes, edhe gjyshja ime është më moderne se sa fundi jot, apo edhe shumë komentet të tjera të tipit, po sa shumë që flet me, po mylle në i herat goj, mylle në lere hat, dhe shumë e shumë të tjera, të cilat nuk më kujtohen dhe në fakt as që dua t'i kujtoj. Edhe kështu vazhdon, gjithmonë, dhe gjithmonë t'i ndihesh jashtë zonës tënde të rehatis, madje ndjen që ajo korniza të cilën ta kanë rrethuar mbi trup para gjykimeve të tjerëve, të ngushtohet derisa të hynë në mish, edhe të copton, pa e kuptuar, pa e ndjerë. Vetëm një ditë të bukur zgjohesh dhe e shikon veten që nuk merr dot frym. Nuk merr dot frym se këtë ka hyrë korniza e paragjykimit thellë në mish. E atëherë ke kuptuar që ti e bën një skllav. Nuk je më njeriu me mendimet e veta, por njeriu me mendimet e të tjerëve. E më kujtohet shpesh kur isha e vogël, i matë thoshte, në qofë se nuk e kaloj do të murin, do të shkatroj ato. E po ka ardhur koha tani të shkatrojmë ato zinxhir të cilët na mbajnë të lidhur. Ato pranga të cilët na kanë sklavruar dhe na kanë hequr gjën më të vyer. Lirin. Të qenit të lirë. Të qenit vetja jonë. E përsëri, më vinë ndërmend fjalët e babit që thot akoma gjithmonë. Për të arritur në finish, duhet t'ja nisësh një herë. Dhe starti duhet të jetë heqja e barrierave, rrugëtimi drejt lirisë. Një frut i kalbur mund të kalbi gjithë frutat e tjera rreth rrotull. Prandaj duhet bëjmë kujdes. Duhet bëjmë kujdes edhe me ata të cilët kemi afër. Mos i qasim shumë njerëzit toksik, se na helmojnë dhe ne, dashje pa dashje, me qëllim apo pa qëllim. Ndryshimet për mirë janë të mundshme vetëm nëse ne nuk jemi vetëm. Pra gjejmë rreth nesh edhe miq, edhe njerëz të cilët janë dashamirës ashtu sikurse edhe ne. Dhe ndryshimi nuk vjen vetëm, nëse bëhemi të gjithë bashkë për të mirë. Nuk funksionon nëse çdo kush do shkojë në krahun e vet, ose do të jetë negativ kundrejt tjetrit. Natyrisht, për këtë nevojitet shumë guxim.
Mbi të gjitha duhet të ketë sinqeritet. Sinqeritet ndaj tjetrit, por në mënyrë të veçantë. Sinqeritet ndaj vetes tonë. Se ne, na ndodh që çdo ditë të jetës tonë, të gënjejmë veten tonë të parë. Dhe të fillojmë ta besojmë këtë gënjeshtër. Dhe fillojmë dhe gënjejmë dhe të tjerët. Dhe kështu kjo gjë shkon zinxhir. Pra duhet jemi të sinqertë në veten tonë. Për të qenë të lirë, nuk duhet të përshkruajmë gënjeshtrat si të vërteta. As të vërtetat si të gënjeshtërta. Për të qenë të lirë, nuk duhet ta pranojmë abuzivizmin si normalitet. Duhet i themi jo. Gjithashtu, të dashura nxënës e nxënëse, të dashur miq, asgjë nuk vjen me vetio. Askush nuk na dhuron asgjë, sepse ashtu siç na i dhurojnë gjërat, nëse do t'i pranojmë, ashtu do t'na i marrin përsëri. Lirit tona individuale nuk na janë dhënë vetvetiu. Kemi luftuar shumë për to. Dhe e vetmja armë që të bën fituese në rrugën drejt lirisë është e vërteta. E vërteta. Ajo e vërtet të cilën ne nuk duam ta shohim, nuk duam ta pranojmë. Le t'i thyej muret që na bëjnë me brirë. Nëse dalim në zonë të hapur dhe guxojmë të fillojmë përsëri, një gjë është e sigurt, asgjë nuk do të jetë më siç ka qenë. Është gjithmonë diçka e re, diçka ndryshe dhe ju siguroj që gjithmonë do të jetë diçka më mirë se ajo që ishte. Prandaj le të bëhemi bashkë për të vërtetën. Le mos të gënjejmë më. Le të investojmë nga koha jonë për shkollimin e fëmijëve, për shkollimin e njerëzve dhe mbi të gjitha, për shkollimin e femrave. Është një plagë që është shumë e hapur në këtë Shqipërinë tonë të vogël. Dhe jo vetëm, në fakt. Unë besoj se duhet të jemi gjithmonë të gatshëm, të ndjejmë atë magjinë e fillimit të ri, sepse një fillim i ri është gjithmonë një magji e re. Dhe të shfrytëzojmë të gjithë potencialin tonë, se kemi shumë. Thjesht e lëmë të pushojë. Kjo është përvoja që unë kam pasur në studimet e mia në fakultetin e shkencave. Kjo është përvoja që kam pasur në punën 15 vjeçare. Dhe kjo është përvoja që të gjithë do të kemi nëse do të nisim një fillim të ri. Ama një gjë është e sigurt, që do të jetë gjithnjë e më mirë se ç'ishte dje. Prandaj duhet kemi guxim të fillojmë. E më vjen ndërmend fjala hapse e Angela Merkelit që i thot studentve të shëmbim muret e paditurisë dhe mendjes së ngushtë. Sepse asgjë nuk duhet të mbetet domosdoshmërisht siç është. E duke u bazuar në këtë motiv që më shoqëron çdo ditë të jetës time dhe që është një motivim për të ecur përpara. Po ju them që mos harroni se liria kur nuk duhet të merret si diçka tashmë e fituar. Le ta befasojmë veten me atë që ne mundemi. Dhe është e mundur, nëse ne duam. Por duhet të dim gjithashtu edhe se hapja ndaj gjërave të reja përbën rrezikun brenda. Prandaj duhet kemi guxim. Praktikja diçka e të vjetër është gjithmonë një fillim i ri. E mbi të gjitha, asgjë nuk është tashmë e fituar. Gjithçka është e mundur nëse ne duam. Pra, le të mësojmë të jemi kritik ndaj vetes tonë dhe të tjerëve, por jo kritizien. Të jemi rebel, por jo tekanjos. Të themi jo gjërave që nuk na pëlqejnë dhe që na dëmtojnë ne, dhe të vazhdojmë përpara. Të mësojmë të themi jo gënjeshtrës, ignorancës, abuzivizmit, dhe të themi po ndryshimit, ndryshimit për mirë në jetët tona. Jam e sigur që po të duam të gjithja dalim dhe e bëjmë bashkë. Ju faleminderit.